Mirëmëngjes, si jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt koeficientët e rinj, pagat për vitin 1000 para vitit 1994, si ndryshojnë pensionet. Si ndikojnë koeficientët e rinj të indeksimit për llogaritjen e pensioneve? Tabela me pagat sipas të gjitha profesioneve para 94-s dhe sa bëhet pas indeksimit? Leshaj flet për cënim të rendit kushtetues, pas protestës 37 të arrestuar. Reagimi ashpër i kreut të Partisë Demokratike, Basha, krerët e kësaj bande i pret burgu. Zbatet debati në Komitetin e Sigurisë, si u grabitën në 4 vite 15 milion euro, banda e Muratajt. Kredit e buta, ndryshojnë regullat për të përfituar, gati vendimi. Debati në kuvend, Partia Socialiste ankes për ministrat e rinj, Ruçi, kush nuk bën punën, emrin në tabel. Dokumentit e për sekret për sëmundjen e Enverit, Ramiz Alia ja mori të gjitha pushtetet që në vitin 1984. Raporti fshet për byron politike në 1984-ën. Alia tregon për të gjitha sëmundjet e Enverit. Do e mbajmë nga krahu. Një opinion nga Artur Zhej mban titullin Tortura me gaz kundër së drejtës për të protestuar. Nga Elmas Sherifi, fuqia politike e anarkizmit. Nga Ndue Dedej, toka pa njerës e formulës së pagëzimit. Nga profesor doktor Irakli Koçollari bëtojt analiza me titull Guerino Meschino, heroi shqiptar që të rënditi rilindjen italiane, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, protesta e opozitës, pranga 37 personave. Kreu i Partisë Demokratike Basha, jemi kra njerëzve, nuk ka kompromis me ëndrën tonë. Urinoi te kryeministria, bashkia gjobit Partinë Demokratike me 20.000 lekë. Rama, ata prishen e ndreq. Paloka, nuk ka zgjedhje për Partinë Demokratike, nëse ndodh, iki nga politika. Nga Fatos Shoqoli bëtojt opinioni ditës me titull Protesta dhe policët e plagosur. Nga Kasret Dervishi, 1992, si u hoq ylli kuq sovjetik nga flamuri kombëtar dhe stema shtetërore. Pensionet e ushtarakve, ja si bëhet për llogaritja. Formula e bazuar në vitet e punës dhe pagën referuese. Kategoritë që përfitojnë dhe dokumentet që duhet të dorëzojnë. Opozita, një javë për regjistrimi në zgjedhjet lokale të 30 qershorit, në listë 22 parti. Media Gjermane, bojkoti opozitës, Gjermania, do t'i vëzhgojmë ne zgjedhjet vendore. Pranga grekut në kufi, ju gjetën 800 fishek në makinën qëngiste, ngjarja. Tapi për 200 familje, ja përfituesit në të gjithë vendin, lista. Mbollën kanabis në mes të Athinës, policia e shokuar nga shpikja, pranga 4 shqiptarve. Qereshniku, sa kancerogjene janë aparatet celulare, mjeku i përgjithshëm, këshilla efektive për të mbrojtur shëndetin. Ylli Merja, si të humbis një pesh brenda një kohë të shkurtur, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, pushteti gjyqësor në nënkthetrat e politikës. Flet konstitucionalisti Sokol Azizaj, vendimet e gjykatës po jepen nën presionin e politikës. U çliruam nga parat, por filloi uzurpimi nga politika, e cila nuk është më sundimi ligjit. Sot ndodhemi në pamundësi të kryerjes së funksionit të gjykatës kushtetuese, të asaj të lartë, dhe pas disa muajsh do jemi dhe pa gjykat apeli. Përdorimi shumë standardeve në veting ka cënuar procesin e rregullt ligjor të reformës. Socialistët kundër Ramës për zgjidhjen e krizës. Anketa. Instituti i Studimeve Politike u është drejtuar 201 përfaqësuesve të Partisë Socialiste, njëkohësisht delegat të Kongresit, të cilët deklarojnë se blerja dhe trafiku i votave ndikojnë në rezultatin zgjedhor të 2017-s. Për këtë arsye, kryeministri të dialogojë me opozitën për daljen nga ngërçi politik.
alishverishet me partneritetin publik-privat të aeroportit. Kompania offshore u krijua në Singapore disa javë përpara se të blinte 100% aksionet të aeroportit të Rinasit. Mira protestues kërkuan largimin e Ramës. Zëri Amerikës, policia shpërndau qytetarët me gaz lotësjellës, 61 qytetar të proceduar, 37 të arrestuar, por asnjë nga kriminalët e vjedhjes së Rinasit nuk është kapur. Mediat evropiane shkatrojnë imazhin e qeverisjes. Ina Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike, replik me ministren Gjaçka, ti dhe shefi ytë doni Shqipërinë së Rinasi, ku bashkëvidhen 10 milion euro. Kriza politiko-ekonomike. Bankat çojnë 2.9 miliard euro jashtë Shqipërisë dhe 1/3 e depozitave të qytetarëve investohen jashtë shtetit. Qeveria merr peng arsimin e lartë dhe Akademinë e Shkencave. Ministrja Shahini pezullon rektorin Mynyr Koni me pretendimin se ka gjetur shkelje. Reagon rektori Universitetit të Tiranës. Ministria nuk ka sjell asnjëherë një grup inspektimi. Akademiku Artan Fuga, deputetët që tërheqin zvarë Besa Shahinin, Ruçin dhe kryeministrin, por jo mua. Ja skandali me Akademinë e Shkencave. Një opinion nga profesor doktor Anastas Angjeli mbën titullin të ndërtosh një universitet. Nga Sevo Tarifa, solidaritet me luftën partizane. Heroi popullit Rahman Përllaku, lufta antifashiste nacional shërimtare nuk ishte luftë civile, por luftë e sakrificave të mëdha. Lufta e brigadeve në shlirimin e Kosovës dhe mesazhet e shekullit të tij. Luan Rama, jeta prej heroi e general Përllakut. Mozaik dhe aktualitet, Myslym Alla, strategu i brezit të artë të Tiranës, 100 vjetori i trajnerit që la gjurmë të pashlyshme në futbolin shqiptar. Konkurenca nisë hetimet për abuzimet me çmimet e taksive. Legalizime dhe kompensimi për pronarët në Tiranë dhe Elbasan. Mjekësi, pesha e tepër të rreth barkut, rreziki i lartë për sëmundjen e veshkave. Ja 15 sëmundjet që shëron Banania, janë tituj të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, Koço Kokdhima, sfidoi Velijen për bashkinë e Tiranës. Velijaj është princi i kurorës i sektit të rilindjes. Dua të godasim më në zemër rilindjen, duke ndërprer mandatin. Intervista, ne nuk shkojmë në zgjedhje të pareformuara. Kreu i zgjedhjes, nuk e konsideroj këtë kandidat, është vazhdimësia hajdutërisë dhe pa aftësis. Një koment nga Lutfi Dervishi mban titullin Kriminali si model suksesi. Bashkia e Tiranës jep pagar tenderin e pastrimit. Fusha merr 93 milion lek. Kjo është kontrata e 43 për kompaninë e cila mban rekordin për përfitimet që ka marrë në kryeqytet. Ish të përndjekurit, gati kësti 3 për 1250 trashëgimtar. Emrat. Mynyr Koni, ministrja e pezullon, rektori, ajo nuk ka inspektuar. Anketa, 60% e delegatëve të Partisë Socialiste, vjedhja e votës ndikon tek rezultati. Në një sondazh për situatën politike në vend, shprehet mendimi mazhorancës për zgjidhjen e krizës me opozitën. 59% duan marrëveshje. Elton Korritari, Onufri Remade, një sken arti pa urdhra nga lartë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Dita çelët me një ekskluzive nga Spartak Brao, lista e turpit. Strategjia që po përdoret me paratë të shtetit për të përbardhur luftën antifashiste dhe dëshmorët. Ditën e enjtë është futur në kalendarin e punimeve të kuvendit një raportim i Agron Tufës. Emërtimi i këtij institucioni me ligj është Instituti Studimi të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Pra ka një veprimtari të përcaktuar qartë në kohë, 1945-1990. Ndërsa titulli i librit të botuar nga ky institut me paratë të taksapagues dhe shqiptar, nga i cili u botua pardje 265 emra si kriminal, është ky: Krimet e Komunizmit gjatë luftës 1941-1945. Çdo ky institut me luftën, ngre pikpyetjet në një ekskluzive me Spartak Braun. Arben Duka, për Ramën, dëshmorët dhe emrin e Qemal Stafës në stadium.
Revolta e poetit popullor, rilindja po sillet si bastarde me dëshmorët, është emergjencë ngritja një partie antifashiste. Nga Bedri Islami botohet analiza e majta ka humbur, e djatha nuk ekziston. Nga Anton Papleka, Mojkom Zeqo dhe kodi lashti metaforave. Sociale, dokumentet kushti për transferimin e dosjes së pensionit. Procedimi, protesta, 37 në pranga, 23 të tjerë në nakuz. Ekonomi, bankat, 2.9 miliard euro të investuara jashtë. Telebingo, gjiro e 14, emrat e fituese dhe rezultatet është gjithka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Mapo në faqen e parë sjell titull të pas protestës, zëmërim dhe përplasje. Kriza futet në një fazë të re. Mediat më të mëdha europiane theksojnë se zëmërimi po bën që në shesh të zbresin mira njerëz. Ky zëmërim po përballet me reagimin e qeverisë që vazhdon të derdhë me shumicë gaz lotësjellës ndaj protestuesve. Koha për politik duket se ka mbaruar. Tani po flet forca. Paloka, iki nga politika nëse zgjedhjet bëhen pa opozitën. Intervista, do të ecim me këtë formë, me revolta dhe me çdo mjet, derisa ta detyrojmë Ramën të realizojë zgjedhje të ndershme. Nëse Rama zhvillon zgjedhje pa opozitën, unë do dal nga politika. Një opinion nga mapo.al me titullin Dhuna më e keqe është helmi i fjalëve pas ngjarjes. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu, kufirin të thana. Problemet tuaja zgjidhini vetë, thënë ndërkombëtarët në karikaturën e mjeshtrit Bujar Kapexhiu. Qëndrimi, avokati popullit, hedhja e gazit lotësjellës e papranueshme. Përdorimi i gazit lotësjellës është në shpërpjestim me shkallën e rrezikshmërisë që paraqesin protestuesit dhe është ndryruar në instrument për pengimin e të drejtës për protest. Hetimet, grabitjet e Admir Muratit, skema si u pastruan parat. I kërkuar në Greqi dhe Shqipëri, Admir Murate akuzohet se organizoi grabitjen e mbi 7 milion eurove në 3 goditje ndaj bankave dhe investoi miliona në blerjen e pasurive të patundshme. Kriminaliteti, Angelo Masafra, zgjohuni, jeta po nënvlerësohet. Duhet të zgjohemi, të dënohen më shumë ata që bëjnë këto gjëra. Mendoj se jemi tepër si përfaqësor, nënvlerësohet jeta e njerëzve, jeta e të tjerëve. Nga Ndryshim Kulla botohet komenti vështrimi sociologjik i shoqërisë nga politika. Nga Bodo Weber, betejë e fundit e Merkelit zhvillohet në Ballkan. Histori, ndarja nga nëna në internim e 4 fëmijëve të familjes Çapani. Në brendësitë gazetës Mapo sot është suplementi Universitet. U sulmua nga Rama si sovjetike, gati ligji për një akademi shkencash europiane. Këshilla më e mirë financiare, fati i karrierës suaj nuk varet nga një diplomë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema, pozicionimi kundër i ndërkombëtarve dhe bojkoti i zgjedhjeve. Menaxherët e Bashës që e nxorën Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim jashtë sistemit, skenar të bërë gabim. Leshaj, protesta e dhunshme dhe e rrezikshme. Organizatorët para drejtësisë. Ndiqet penalisht, trimërohet bardhi, nuk më ndal askush. Protesta, avokati popullit ka qëndrim të njëjtë me opozitën, ishte shumë paqësore, dënojmë dhunën dhe gazin pa protokoll. Paloka, nuk ka zgjedhje pa opozitën, nëse ndodh iki nga politika. Nga Pëllumkulla botohet artikulli boll se fishek zjarët janë lodhur. Nga Lutfi Dervishi, krimi apo krimineli si model suksesi. Nga Alfred Peza, nga Rama Ik, të gjithë fajin e kanë ndërkombëtarët. Nga Spartak Ngjela, Berisha dhe Tabori ti ishin të trembur, ja çfarë pret. Mërtiri, një vlonjat i thekur, ul kokën tek burimet e karbonarit. Le fëmijët, burin dhe nënën për një jetë më të mirë në Gjermani. Ka një mesazh për të gjithë ata që kanë kaluar jetën me vështirësi. Antena brenda familjes, Jari argumenton protestën paqësore dhe dënon dhunën e qeverisë. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Liberale në faqen e parë titujt Protestat dhe zgjidhja sa larg.
Ky është titulli i një analize nga Arion Sulo. E sigurt është se Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë aq fuqi dhe njerëzit kanë aq pakënaqësi ndaj qeverisë sa mund të organizojnë dhe 2-3 protesta të tjera, të ngjashme me të kaluarat. Por kjo nuk mjafton. Koha shtrëngon dhe demokratët tashmë gjenë gjithmonë më përballë pyetjes. A do të mund të arrijnë qëllimin e tyre politik vetëm me protesta? Editoriali i sotëm është shkruar nga Ervis Iliaza, e mban titullin "I vetmi kapital i opozitës është Lulzim Basha". Nga Spartak Mngjela, "Humnera ndjell Humnerën". Një koment nga Bodo Weber, "Betejë e fundit e Merkel i zhvillohet në Ballkan". Rinasi, "Provat që çojnë drejt bashkëpunëtorëve". Policia në kërkim të grupit të Admir Muratit, për të cilët po hetojnë lidhjet me grabitjet e mëparshme. Bie mbështetja për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Shqipëria në pikpyetje. Maqedonisë po. Faqja e fundit është rubrika ku vjen artikulli "Koha për të pozicionuar arsimin profesional". Në brendësi të Gazetës Liberale sot është suplementi Literatura, suplementi letrar. 6 gra në kërkim të një burri. Arlinda Dudaj, Iva Tiço, Diana Kastrati, Irena Toçi, Elda Katori, Alda Bardhyli. Konkursi, 50 dorëshkrime në garë për çmimin kadare, janë tituj të faqes së parë të Gazetës Liberale. Gazeta Dielli i Tomorit, në faqen e parë tituj, lavdi heronjve dhe dëshmorve të brigadës së 7 sulmuese. Me rastin e 75 vjetorit të krijimit. 75 vjetori krijimit brigadës martire që u ri dhe u forcua nga betejat dhe baruti luftës partizane. Ja drejtuesit që bën historinë e luftës së dytë botërore. Si e nisi rrugëtimin me 450 partizan dhe e mbyll me 2229 luftëtar. Operacioni Qershorit, luftimet nga qafa e Shkozës deri në Vishegrad, 302 dëshmorët që dhan jetën për liri. Xhelal Koprënska, firmëtari i Pavarësisë, një nga 18 anëtarët e pleqësisë dhe zëvendës ministri i luftës, shkruan Roland Qafoku. Nga Hiqmet Asko, Xhevair Spahiu, poet i madh i dashurisë dhe rebelimit. Kujtime nga Gaqo Veshi, Ilias Kapxhiu, qytetar nderi i Çorovodës, miku im i madh dhe i paharruar. Bashkim Koçi, Mojsiu, ai që i dha dritë dinastisë Zaloshnja, krijimtaria letrare e normalistit dhe patrioti të madh. Këngëtari Maleve, kujtimet e Dritora Gollit për artistin e popullit Demir Zyko, takime dhe kënga "Mbeçëm more shok mbeç". Rizat Sufe, shoqata detare kulturore Tomori në Korçë, shembulli patriotizmit dhe dashurisë. Mirënjohje për mësuesit. Shoqata detare kulturore Durrës organizon veprimtarinë në nderim të kontributit të gruas dhe mësuesit. Një opinion nga Ilir Meta, presidenti i Republikës me titullin "Rezistenca antifashiste popullit shqiptar". Nga Rustem Peçi dhe Odise Porodini, "Jo rehabilitim të kolaboracionistëve". Nga Shpendi Topollaj, Kareman Ylli, "Mësuesi popullit dhe nderi kombit", janë tituj të faqes së parë të gazetës Dielli i Tomorit. Gazeta Nacional në faqen e parë sjell titujt "Mangësi dhe të pavërteta në 2-0" nga fjalori enciklopedik i Kosovës. Paradokset të botimit enciklopedik, shkruan profesor doktor Rushdi Ushaku. Nga Gjekë Marinaj botohet editoriali me titull "Nga Nacional në Nacional në 500 numra". Nga profesori asociuar doktor Ilia Larti, "Kriza etike, pasqyre sjellje së njeriut". Gazeta Nacional dhe klubi letrar Gjon Nikol Kazazi Gjakov prezentuan veprën poetike të Tahir Bezhanit. Gramshi, një zonë e pasur etnokulturore, shkruan profesor doktor Ramazan Bogdani. Nga Bashkim Kadiu botohet artikulli "Piktori Çavush Vathi ekspozon punët e tij në Galerinë e Durrësit". Poezi nga Vislava Simborska, "Një portret nga kujtesa". Poezi nga Robert Frost, "Frika nga shtëpia". Tregim nga Enver Kushi, "Nata e borës së madhe". Poezi nga Mustafa Spahiu, "Mbi krahët e pranverës". Proz nga Eva Gjoni, Olda Alilia, Zembalila i Gentiana Kone. Poezi nga Shefik Shkodra, Luan Qota, Shpresa Dhimo, Nikola Vreka, Alketa Shpata, Vera i Strefaj. Është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të Gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, flamurtari Leksion Kuksit, partizani bën gati festën. Vlonjatët fitojnë në Elbasan dhe presin parat. Daja, kemi besim tek Idrizi, të kujt shkojnë plus 12 paluajtur. Sukaj, i lumtur që u dhash një asist.
Kryevepër e Tiranës, Halili jep 10 milion lekësh për blim, Teuta në krizë, shkëmbi, të humbësh kështu është fundi i botës, Teuta Tirana 1-3. Korçarës, Skënderbeu merr hak, çthuret Kastrioti. Mbijetesa, luftëtari thyen Laçin, armatej mesazh Memës. Vllaznia në Superiore, Lika, shlyen Borgjin. Shkodranët mundin Erzenin 3-0 dhe ngjiten zyrtarisht në elitën e futbollit shqiptar. Kategoria 2, Shkumbini nuk fal, Tërbuni merr Kreon. Moshat, zhgënjen Partizani, bindin Tirana dhe Teuta. Seria A, Interis ndalet, Icardi dhe Perisic bëjnë paqe. Juventusi, Chiellini dhe Costa në dyshim, ndalet dhe Khedira. Milan, Tallën Acerbin, Kessi dhe Bakayoko mund të dënohen. Angli, Liverpooli bën show me Chelsea, City nuk i ndahet. Gjermani, Bayerni asfalton Düsseldorfin dhe synon Zaniolon. Formula 1, Hamilton, një triumf jubilar në Kinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.